Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka reaguar zyrtarisht me anë të një komunikate për shtyp lidhur me rastin e incidentit të regjistruar në orët e para të mëngjesit të djeshëm në portin e Durrësit, ku një traget u përplas me kalatën. Komunikata sqaron dinamikën e përplasjes së tragetit Rigel 3 me kalatën numër 8 dhe thekson se është ngritur grupi I punës për hetimin e incidentit të ndodhur dhe u morën masa për riparimin e dëmeve. Në datën 9/10/2021, në terminalin e trageteve në portin e Durrësit, gjatë manovrave për të dalë nga porti, trageti I linjës Bari Durrës Rigel 3, si pasoj e keq funksionimit të sistemit të transmitimit të komandës, ka goditur kalatën me numër 8 në pjesën e kiçit, në portin e djathtë, duke shkaktuar një dëm dhe çarje të skafit. Autoritetet përkatëse morën masa në vazhdimsi në bashkëpunim me organet e tjera ligjzbatuese në port për menaxhimin e situatës me pasagjerët, duke I sistemuar ata gjatë natës në dhomat e qëndrimit. Agjencia detare ka kompensuar pasagjerët për biletat që kishin prerë dhe ka mundësuar nisjen e tyre me tragetin Rigel 7 dje në mbrëmje. Është ngritur grupi I punës për hetimin e incidentit të ndodhur dhe u morën masa për riparimin e dëmeve, thot Ministria.